përshëndetshëm atë nderuar teleshikues të televizionit Lezha, ja ku jemi përsëri së bashku të çdo të premte drejt për drejt në emisionin Kuvendin Ideve, emisioni i cili tashmë jo vetëm në ekran televizionit Lezha, Mirëmbrëma zonja dhe zotri, një mirëmbrëma dhe një përshëndetje, por edhe një urim. Jemi në mbrëmjen e Krishtlindjeve, një urim për të gjithë ata që kremtojnë festën e Krishtlindjeve, por edhe për të gjithë ata që i bashkohen si miq dhe dashamirës. Gëzuar Krishtlindjet nga televizioni Lezha, nga radio Lezha, nga Kuvendi i Ideve. Një gëzuar Krishtlindje interesante e veçantë sonte dhe unë kam nderin të kem të pranishëm në studion e Kuvendit i Ideve, pikërisht në këtë mbrëmje Krishtlindjesh. Princin Ale, Princin Alexander. Good evening and thank you that you are here in Lezha. Thank you so much, and good evening to, for you. Të nderuar teleshikues, ju sigurisht e keni ndjekur në biseda të ndryshme dhe të shumta Princin Alexander, i cili sigurisht na premtoi që do mësoj pak më shumë shqip herën tjetër që mos ta kemi shumë të nevojshme të ndërpritemi, sepse ai ka projekte të mëdha për Shqipërinë. Por para se të flasim për projektet e mëdha për Shqipërinë, për të gjithë ju që ndoshta nuk e keni ndjekur në prezantimet e mëparshme, kush është Princ Ale? Who is Prince Ale? Really difficult question. My background is like from Scandinavia. Because my family come from Scandinavia first. It's the oldest European family. One of my huge ancestors was the King Harald. Paraardhësi më i madh që është mbreti Harald, who create, the first empire, the first Reich, që krijoi perandorinë e parë, Reichun e parë, and made the pact, with the Vatican, dhe bëri paktin me Vatikanin, to protect the Vatican, për ta mbrojtur Vatikanin, was really important, in fact, of creating the new Holy Roman Empire. Që ishte shumë e rëndësishme gjithashtu për të krijuar perandorinë e shenjtë romake. And through, these descendants, dhe nëpërmjet kësaj paraardhësie, the Vatican, give, an opportunity, for my ancestor. Vatikani I dha një mundësi paraardhësit tim to change, his way, to think. Për të ndryshuar mënyrën e tij të menduarit. Because, we were getting married, between our brother and sister and cousin. Sepse ne martoheshim midis vëllezërve të angushurinjve. And of course we didn't change. Dhe sigurisht ne nuk ndryshuam. So he created, in fact, two families. Kështu që ai krijoi në fakt dy familje. The DeBasseville of Normandy. DeBasseville I Normandive. In Normandy. Në Normandi. Who was like, really important because he's based on the sea. Që është shumë e rëndësishme sepse është e bazuar në det. So it's a strategic and military place. Që do të thotë është ushtarakisht, është strategji ushtarake. And one in Bayern. Dhe një në Bayern. Was du grand de Robertien Estenstein Wittelsbach. Që ishte du grand Wittelsbach, Robertien Estenstein Wittelsbach. I know it's a little bit complicated. Është pak e komplikuar. And these two families dhe këto dy familje still, married together. Akoma martohen ndërmjet tyre. Under the benediction of the Vatican. Nën benediktin e Vatikanit. Even if it was forbidden. Edhe pse ishte ndaluar në fakt. So, I'm the direct descendant of this lineage.
Kështu që unë jam pasardhësi I vetmi direkt who I kësaj creates, you know, of linje, course, a lot of disease. që krijoj sigurisht shumë sëmundje. And we have the famous disease in our family Dhe ne is, kemi sëmundjen e famshme në familjen tonë, që called është the epilepsy. që quhet epilepsi, Really famous in our family. shumë e famshme në familjen tonë. Of course, because the consanguine, you know, blood. Sigurisht është gjaku. But I it's njëjtë. also the real representation of our family. If Por you është come from our family, gjithashtu përfaqësimi you have I this familjes disease. tonë. Sepse nëse vjen nga familja jonë do të thotë që ke këto So sëmundje. unfortunately for me, Kështu që fatkeqësisht për mua, I'm taking medication unë marr to ilaçe gjatë fight gjithë this kohës disease. për ta luftuar këtë sëmundje. Pra, për post të mirave, sigurisht duhet marrësh edhe peshën e jo të mirave. Gjithsesi, Fatkeqësisht, cila është lidhja e Princ Aleksandër me Ballkanin? Cila është afeksioni shpirtëror? Cila është njohja? Pse në Ballkan dhe pse pikërisht në Shqipëri? Princ Aleksandër. First of all, because Balkan pari always sepse been part of Ballkani the gjithmonë ka qenë empire. pjesë e perandorisë. From the 8th century to Që nga the shekulli 17th 8 century, te shekulli 17, under the Treaty of Westphalia. nën traktatin e Westfalis, The Treaty of Westphalia is really important because dhe traktati Westfalis është shumë I rëndësishëm people sepse forget this treaty who split the empire njerëzit e harrojnë këtë traktat I cili e ndau perandorin 1,800 states. në 1800 shtete. So the Europe has been splitting in 1,800 Kështu states. që Europa ka qenë ndarë në So to 1800 create shtete. Europe with 30 or 40 states today is kind of impossible. You think it must be one? The empire is representing, you know, a Perandoria lot përfaqëson of principally, duchy, shumë principata, county, and dukate, barony, barone, with their own tradition, tradita e identities, tyre, and culture. identiteti dhe kultura. And that the beauty of Europe Dhe e bukura e Europës was like all Europe, I mean është all the world, është se e gjithë bota, jo vetëm completely Europa, crazy about it. e gjithë bota është shumë e çmendur pastaj. Of course, it's been destroying Sigurisht by është shkatëruar different, you know, problems of nga probleme të the ndryshme First War and the Second War të luftës in së the parë dhe 20th të dytë century. botërore And of course, the famous Treaty of Versailles. dhe sigurisht nga traktati I famshëm I we Versailles talk about. që ne folëm pak më parë. So to go back, you know, to the Balkan. Kështu që të kthehemi përsëri te Ballkani. The two tribes sent by my ancestor Dy tribut më të mëdha të krijuara nga paraardhësim to fight before the Ottoman Empire. It që të was the luftonin kundër perandorisë osmane, Persian Empire. It's like the që people ishte- forget about it, you know. që ishte perandoria persiane dhe që njerëzit The e harrojnë. Persian, in fact, you know, is what we call Iran today. Persi është ajo që ne e quajmë Iran sot, So the Muslim, you know, që do të thotë muslimanët, you know, it's like, you know, about, you know, the crusade. dhe është për kryqëzatat. And he sent, you know, the two tribes really important, what we call the Dhe- barbarian Ai dërgoi dy tribut më të mëdha që ne I and the quajmë vanguardian. barbarët And the vanguardian. dhe vanguardët. The barbarian, you know, today, you know, are, you know, unfortunately, Barbarët sot fatkeqësisht janë called, you know, barbarian, you know, I think, you know, is like a barbar, but there's nothing to do with that, you know. thëriten barbar, njësoj si të ishin barbar, por nuk ka asgjë, nuk ka asnjë lidhje me të. And the famous vanguardian, one Dhe of the të most famous famshmit vanguard dhe shumë was prej tyre Vlad, ishin Vlad, called Dracula, që quhen Dracula or Dracul. apo Dracul, And the Persian was like really afraid about dhe him persianët kishin shumë frikë ndaj tij, because he was killing everybody. sepse ai I vriste të gjithë. The famous Persian poet, you know,
talk about us, Një the poet Viking, persian shumë i famshëm flet për ne dhe për saying vikingët that we didn't have compassion at all. dhe thonë që ne nuk kishim as pak mëshirë. And it's really interesting in the poem that Dhe është shumë interesante në poem që saying that, you know, the way we were fighting, që thonë se mënyra se si ne they never saw luftonim, that in the entire way of fighting, you know. ata asnjëherë nuk e kishin parë atë mënyrë të luftuarit, That's why në të the gjithë Vatican, mënyrat e të luftuarit. Për Used këtë us arsye, for all the crusade. Vatikani na përdori ne për të gjitha kryqëzatat. Pse në Shqipëri? Why in Albania? Ju keni ardhur dhe keni një projekt për të gjithë Shqipërinë, por duke pasur në qendër të projektit Libofshën. Një vend i vogël, ndoshta edhe i panjohur, ndoshta edhe nga shumë shqiptar, por që tashmë është kthyer në qendër të vëmendjes. Pse në Libofsh dhe si do të lidhet pjesa tjetër e Shqipërisë me Libofshën? It's couple of things. Janë disa gjëra. First of all, Së pari, I had, you know, a huge relation with my mom, unë kam një lidhje shumë të ngushtë me maman time, who died when I was 13 years old. që vdiq kur unë isha 13 vjeç e gjysmë, But even if I'm Catholic, po edhe pse jam katolik, Anglican and Orthodox, because anglikan dhe ortodoks, sepse it's the way we have to be in our family. We është have mënyra se si need ne to have duhet the jemi three në religion. familjen tonë, duhet kemi 3 fe. I still a Viking, Unë jam akoma një viking and I still live under the tradition of paganism. dhe sigurisht akoma vazhdoj Which të is not a jetoj në religion. traditën pagane, but it's a që nuk është tradition. një fe, por është një traditë. And we, as a Viking, we don't believe in Dhe the si death. viking, ne nuk besojmë në vdekje. We believe the death is the beginning, Ne besojmë se vdekja It's a është new vetëm beginning. është një fillim i ri. called, you know, different words as Walala. E njohur si Walhalla. So I feel like in a spiritual way, Dhe unë jam With akoma my në mom. mënyrën shpirtërore, në lidhje shpirtërore me maman time. and my mom was the last Princess Wittelsbach Habsburg, Dhe mamaja ime ishte princesha e fundit Wittelsbach Habsburg. but also Countess of Zagreb. Dhe sigurisht kontesha e fundit e Zagrebit. And I call, you know, there was this call inside me Dhe është ky zë brenda meje, to always come to Balkan. që gjithmonë të vija në Ballkan. After the falling of Milosevic, Pas rënjes së In Serbia? Miloševićit, I create, you know, with a couple of friends from Serbia, you know, unë a first krijova me company disa miq në Serbi, disa kompani to develop, you know, për të zhvilluar economic system in Serbia. sistemin ekonomik në Serbi, So to help them, you know. pra për t'i ndihmuar. Of course, I lost a lot of money, you know, Sigurisht unë humba shumë para, but it was not for the money I did it, you know. por nuk është se e bëra për parat. I always try, you know, to put me involved. Gjithmonë përpiqem që ta vendos veten time të përfshirë në gjëra. So after, you know, I decided, you know, to go around the coast, you know, of Balkan Kështu që pas kësaj unë vendosa që të bëj një tur në Ballkan to find, you know, a place who spiritually për të gjetur një vend talk që to me. spiritualisht mund të më flasë. I did that all my life, you E kam know, bërë këtë gjatë gjithë jetës time. in South America, Në Amerikën Latine, in India, në Indi, you know, even in Ibiza, në Ibiza, where I've been creating a lot of things. që u kam krijuar shumë gjëra. And I stopped, you know, in Libofsh, you know, I don't know Dhe ndalova why, në Libofsh, it was, nuk e di pse, spiritually talking to me. por ishte një zë shpirtëror që më fliste. And I found out, you know, that my ancestor Charles d'Anjou came, Dhe kuptova që Karl Janjus, që është paraardhësi im, erdhi në këtë vend. and the most funny thing is Dhe like gjëja më me humor është se his great grandmother, stërgjyshja e tij, the famous Princess Duchess of Eleanor of Aquitaine, princesha dukesh Eleanor Ankiten, has a castle kishte një kështjell in Bordeaux, në Bordeaux and I born in the castle.
Dhe unë kam you know, lindur në atë Africa. kështjell. So that was also something like really unique for me. Dhe ishte diçka unike gjithashtu për mua. And he came during the Second Crusade. Dhe ai erdhi gjatë kryqëzatave të dyta. He was the king of the two Sicily. Ishte mbret I dy Sicilive. And he became the first king of the new Albania, I would say, Dhe u bë because, mbreti I parë I as you Shqipërisë. know, Albania Por siç e didn't di ti, exist, you know. Shqipëria nuk ekzistonte në atë kohë. And at the same time, he created this monastery, Dhe në të njëjtën kohë ai ndërtoi këtë manastir, who still exists, you know. që akoma ekziston sot. So I was like so impacting Kështu që kisha shumë impakte that I wanted, you know, to meet, you know, the people around dhe doja të takoja të gjithë njerëzit që ndodheshin atje. and to understand more and more about Dhe this për të place. kuptuar më shumë për këtë vend. Ju keni lëvizur shumë gjatë gjithë jetës tuaj. Keni pasur lidhjen shpirtërore, pra keni gjetur lidhjen shpirtërore me Libofshën. Kjo do thotë që ju jeni vendosur për të qëndruar tashmë në Shqipëri? Është e vendosur përfundimisht? You will stay in Albania? It's a really good question. Është një pyetje shumë e mirë. Of course, you know, for me, you know, I mean, I took the Sigurisht që Czech për mua, residency unë jam rezident çek. In honor of Jarl IV, Në nder të Karlit të katërt, që ishte emperori I fundit I perandorisë së shenjtë romake. When the Czech Parliament, you know, Kur parlamenti çek vote, you know, for the coming back, you know, of the royal family. Votoi që mbretëria të kthehi përsëri zyrtarisht. And they offer me, you know, the residency. Dhe ata më ofruan që të bëhesha rezident. So you can see, you know, my involving of the east side. Kështu që ti mund ta shikosh përfshirjen time në pjesën lindore. I never considered me as West, you know, Asnjëherë Europe, nuk e kam konsideruar veten si perëndimor në because Europë, I think my family is from West and East, you know. sepse mendoj se familja ime është nga perëndimi dhe nga lindja. I never consider me as foreigner Nuk in e kam Balkan. nuk e kam cilësuar veten si një të huaj në Ballkan. I never felt like a foreigner with the people in Balkan. Asnjëherë nuk jam ndjer I huaj me njerëzit në Ballkan. Everybody in Albania has been receiving me as a friend. Të gjithë njerëzit në Or Shqipëri even more më than a kanë friend. mirëpritur si mik, por edhe më shumë se sa mik. And of course, you know, it's a country I want to help. Dhe sigurisht që është një vend që unë dua ta ndihmoj. And what I can feel, it's Dhe çfarë unë ndjej është se all this country on the east side gjithë këto vende në pjesën lindore didn't get out, you know, from the communism. akoma nuk kanë dalë nga komunizmi. And that's why it make me laugh, you know, with the political party. Dhe kjo më bën për të qeshur me partitë politike. When they are voting, you know, for a socialist, you Kur ata know, votojnë për socialistët, I can feel, you know, they didn't understand the capitalism mund and ta the ndjej që ata nuk e kanë neoliberalism. kuptuar kapitalizmin dhe neoliberalizmin, Because, you know, as you know, Stalin was saying, you know, sepse siç Stalini thoshte, there is no difference between socialist, you know, and communist, you know. nuk ka asnjë ndryshim me socialistëve dhe komunistëve. And that's why, you know, you can see in the famous book of Marx, you know, on the Dhe ju- capital. Dhe mund ta shikosh nëpërmjet librit të Marxit, I Kapitali. know, unfortunately, a lot of people didn't read Karl E di Marx që fatkeqësisht jo shumë njerëz e kanë lexuar librin e Marxit and don't know about the real history of Lenin. dhe nuk e din për historinë e vërtetë të Leninit, But, you know, in terms of democracy, por në terma të demokracisë, I think the real freedom of unë the mendoj East se side, liria e vërtetë e pjesës lindore it didn't feel akoma nuk është ndjer or been out of the communism. apo të dalë nga rryma komuniste. And you still in prison, Dhe jeni akoma në burg you know, on this past who has në been, këtë të shkuar you know, so strong që ka qenë kaq e fortë You know. dhe e fuqishme, that you need, you know, to get out of.
Dhe ju duhet të dilni jashtë kësaj tani. Dhe si mundet princi Alet ta nxjerrë Shqipërinë nga burgu? Pra, si? Cili është projekti i tij? From this prison, what is your project? First of all, we've been talking a lot with United Nations. Ne kemi folur shumë me Kombet e Bashkuara. Because I still really impacting with United Nations. Sepse unë akoma kam lidhje shumë të mira me Kombet e Bashkuara. My cousin is part of United Kushërira Nations. ime është pjesë të Kombeve të Bashkuara. And I talk, with the people from the World Bank. Dhe unë flas me njerëzit nga Banka Botërore, International Monetary Fund, IMF, the biggest bank as Goldman Sachs, Banka më e madhe Goldman Sachs, Jimmy Morgan e të tjerë. Trying, to find a way, and to create, Dhe jam përpjekur që të gjej një mënyrë për të krijuar a real economic and financial program. një program të vërtet ekonomik dhe financiar. Because what I saw is all the political parties. Sepse çfarë shikoj është se të gjitha partitë politike In Albania, in the east side, në Shqipëri apo në vendet e lindjes përgjithsisht nuk kanë or don't know apo nuk how to dinë create si të an krijojnë economic and financial program. një program ekonomik dhe financiar. And I understand because it's complicated. Dhe unë e kuptoj sepse është shumë e komplikuar. But you need to have a technician. Sepse duhet të kesh një teknik, People who know. njerëz që dinë, People who are involving. njerëzit që janë të përfshirë. And you cannot, bring some middlemen. Dhe ti nuk mund të sjellësh disa njerëz të mesëm. What I found out is there is a lot of middlemen. Dhe çfarë kam kuptuar është se ka shumë njerëz të mesëm dhe inkompetent, me shumë mediokritet brenda tyre në Tiranë, Who can be French, English or që mund të whatsoever. jenë francez, anglez e të tjerë, Trying to get money from the government që përpiqen të marrin para nga just for qeveria themselves and vetëm not për to veten e help tyre Albania. dhe jo për ta ndihmuar Shqipërinë. Është plan financiar? Is this the financial plan? Yeah, that's really the financial plan who can Po ky është plani financiar i cili mund të shpjegoj vizionin of an opportunity e një mundësie to develop, për të zhvilluar strongly what economic system can work. fuqishëm se si mund të funksionojë një sistem ekonomik. Through investment, Nëpërmjet investimeve by institutional, nga institucionet and individual, dhe individualët, investor. investitorët individual. Everybody know I'm against taxes. Të gjithë e dinë që unë jam kundër taksave, Meaning që I do të think thotë you have to pay tax, se but unë the mendoj lowest se tax- ju duhet të paguani taksa, por Because- ato më të ultat, tax, killing taxes. sepse taksat I vrasin taksat. I think, I always talk about that, even in my book, Unë that gjithmonë flas për këtë edhe në librin tim atje. 8.5% of taxes is 8.4% e taksave very good regulation, and also është si rregullore if you dhe invest gjithashtu in, nëse ju in a investoni new infrastructure, në një infrastrukturë të you re, can detax your money that mund t'i you invest. detaksoni taksat që ju That's investoni. exactly the capital that you have in America. Ky është kapitali që kemi në Amerikë. I would not say that I'm 100% for America, even, Dhe nuk po I've them se been jam 100% për Amerikën. living 18 years over there. Unë kam jetuar 18 vite atje, But no matter what, is the first powerful economic system. por gjithsesi është sistemi më I fuqishëm ekonomik. What is working in America, Çfarë funksionon në Amerikë? it works for the rest of the world. Punon dhe funksionon për pjesën tjetër të botës. And that's why, we need, to apply Dhe ja with, pse with, of course, East Europe, because, Ne- what is ne working duhet in America cannot të work in krijojmë East të njëjtin sistem në pjesën europiane with the resource that you have. me resurset In që ju Albania. keni në Shqipëri. The problem of today of United Nations was Problemi I the Kombeve really të strongest Bashkuara- problem. Problemi I Kombeve të Bashkuara sot For example, the water. On është the uji. system, it's a water. në sistem është ujë. You have 15% of water in Ke this world 50% të ujit në botë for 100% of the people living in Earth. për 100% njerëz që jetojnë në botë. And you have a huge resource of water. Dhe kemi resurse shumë të mëdha uji këtu. Natural water,
ujit natyral dhe mineral. So you need to have infrastructure. Kështu që duhet të kemi infrastrukturë nga nga kompanitë e mëdha, General Electric, si General Electric, Areva and everything, who invest të cilat mund të investojnë dhe të krijojnë një infrastrukturë për të zhvilluar nga zerua te 10-ta riciklimin e ujit në një ekosistem, sigurisht në rregulloren e kombeve të bashkuara, jo duke shkatëruar vendin, sigurisht. Dhe kjo është diçka që politikanët e harrojnë, se ne kemi rregulla. Dhe këto kompani janë gati të investojnë nëse ju respektoni rregulloret e tyre dhe për ta ricikluar ujin dhe për ta zhvilluar ujin në një çmim social. Çmimi social do të thotë që për njerëzit ta paguajnë ujin nën çmimin që ata e paguajnë sot. Dhe për ta marrë ujin drejt për drejt në shtëpinë e tyre. Pra është një infrastrukturë shumë e ndryshme dhe shumë e rëndësishme dhe sigurisht për ta ribër ujin rreth e qark botës. Pra ka shumë produkte të ndryshme si këto. Dhe sigurisht agrikultura gjithashtu, sepse ne kemi, ju keni agrikultura organike të mrekullueshme. Ju e dini se problemi I prodhimeve bujqësore sot në botë me pesticidet. Sot njerëzit janë gati të paguajnë 3 apo 4 fishin për të marrë këto prodhime organike. Dhe kjo është një mundësi. Dhe ja përse unë them se shqiptarët nuk dinë si ti shesin produktet e tyre. Nuk dinë shqiptarët apo nuk dinë institucionet ti orientojnë drejt shqiptarët. Unë gjithmonë mendoj se ne duhet jemi së bashku. Institucionet mund të jenë politikanët, njerëzit në rrugë, nuk mund të ndahen. Si që kam thënë, demokracia më e mirë është monarkia angleze. Ke ekzekutivin, legislativin dhe gjyqësorin. Për mua, drejtësia duhet jetë e lirë. Legislativi duhet të kalojë në një rregullore të re, në rregulloren e botës. Dhe ekzekutivi duhet të jetë neutral. Por ekzekutivi duhet t'i bashkoj të gjithë njerëzit së bashku. Nga njeriu që ndodhet në rrugë, deri te kryeministri, duhet të jemi së bashku për ta rindërtuar vendin tonë. Secili nga ju jeni të rëndësishëm. Prandaj unë gjithmonë them se të jeni shqiptar do të thotë jeni krenar, që nga meshkujt, femrat, fëmijët. Dhe unë jam I frikësuar kur marr mesazhe nga njerëzit që thonë dua që ta lësh Shqipërinë dhe të gjej një punë jashtë Shqipërisë. Dhe unë I kam thënë duhet të qëndroni në Shqipëri dhe të luftoni për vendin tuaj. So it's really important. Which is the answer of these people who said, you said to fight for Albania? Cila ishte përgjigjja e njerëzve që thanë që ju I thanë? My answer is like, if I'm fighting for your country right now, përgjigjja ime ishte se nëse unë jam duke luftuar për vendin tuaj tani, I'm so involved
in your unë jam country. kaq i përfshirë në vendin tuaj. If I'm trying, Nëse unë përpiqem, to wake up, për t'ju zgjuar, everyone, të gjithë, and of course, helping by the media. Dhe sigurisht i ndihmuar nga media. You are the first, really important. Që ju jeni më të rëndësishmi sigurisht. To support your për country. mbështetje, për ta mbështetur vendin tuaj. We all have to together to support, this vision. Ne të gjithë së bashku duhet ta mbështesim këtë vizion. As you know, strike doesn't mean anything. Siç e di dhe ti, demonstrata nuk ska asnjë kuptim. To change anything. Nuk është mënyra për të ndryshuar gjërat. It's not, war we're going to be, something. Nuk është lufta që mund të jetë diçka. It's like always the ending of disaster. Është gjithmonë fundi i fatkeqësisë. And in the term of Christmas, dhe është në terma Krishtlindjesh, we have to create some committees together. Ne duhet të krijojmë disa komitete së bashku. To push also, për të shtyrë gjithashtu. And to convince, everyone. Dhe për të bindur të gjithë. Who don't have the capacity. Që nuk kanë kapacitetin. Even the politic who don't have the capacity. Edhe politikanët që nuk kanë kapacitetin. To create networking. Për të krijuar lidhje. Marketing and communication. Marketing dhe komunikim. Komunikacion. What the politic don't understand is çfarë politikanët nuk kuptojnë është se I grew up in Switzerland. Unë jam rritur në Zvicër. I got lucky, to grow up in this kind of. Dhe kam qenë me fat që kam lindur në këtë rreth. Saying, going to the same school and everything. So duke shkuar në të njëjtin shkollë me ta. We have a network between LA to Singapore. Dhe ne kemi lidhje nga Los Angelesi te Singapore, Stockholm, Dubai, Stockholm. We know all each other. Dhe ne i njohim njëri tjetrin. All the people from the stock market, the njerëzit nga tregu i bursës, politikanët. So we know who have the money. Dhe ne dim kush ka parat, investimet. And I take, the example of Michael Burry, who's dhe unë mora shembullin e Michael Burry, an incredible analyst, që është një analist i jashtëzakonshëm, teknik, creating the swap on the subprime. Që krijoi swap në subprime. Made, the new fund, on investing on infrastructure on the water. Që krijoi fondin e ri për të investuar në infrastrukturën e ujit. But also on Sean Parker, who was edhe Sean Parker, who made, Napster, Facebook, i cili krijoi Napster, Facebook, PayPal, who create an NGO, to develop, që krijoi një NGO për të zhvilluar gjithashtu ujin, agrikulturën. So there is many people. Pra janë shumë njerëz on the network në network të cilët duan që ta zhvillojnë dhe që janë të interesuar. I met, one day a political. Dhe unë takova një ditë një politikan. And I asked him, dhe e pyeta. Why you never, been in touch with Nestle? Pse asnjëherë nuk keni pas ndonjë kontakt me Nestlën? And he answered me a really weird, answer. He said, edhe ai jep një përgjigje shumë të çuditshme. He never came to see me. Ai thot, ata asnjëherë nuk erdhën për të më parë. I say, of course, the president of Nestle. Sigurisht, presidenti i Nestles. Who represent, more than 40 times your GDP. Më shumë se 40 herë GDP-n e vendit tënd. Wake up in the morning and say, në mëngjes. What am I going to do this morning? Dhe të thot, çfarë do bëj sot? Do shkoj në Shqipëri. With like more than 140,000 people is managing around the world. Që ka më shumë se 400.000 njerëz që menaxhojnë Nestlën në rreth e botës. E vetmja gjë që ai ka për të bërë është të mendojë për Shqipërinë. Kur edhe presidenti Obama në atë kohë, Putini, asking him, to have meeting with him. I kanë kërkuar që të kenë një takim me të. So if this president asking a meeting with him, to have investment. Pra nëse këta presidenta kërkojnë që të kenë një takim me të. You are waiting. Ti je duke pritur for him to come to Albania për atë që të vinë në Shqipëri. He can invest.
Dhe të thot, mund të investojmë. The same times, you know, I met, you know, some different people who say, Dhe në të njëjtë kohë kam takuar disa njerëz të ndryshëm që kanë thënë se ne kemi takuar disa menaxherë të këtyre kompanive. But the manager of different company or por menaxherët e kompanive të ndryshme apo njerëzit që përfaqësojnë kompanitë nuk dinë mënyrën për të vendosur. Unfortunately, fatkeqësisht, the owner of the company or the shareholder of the drejtuesi i kompanisë he decide. Ai vendos. When you have a company who earn $5 billion, kur ke një kompani që fiton $5 billion, even if you have a couple of people working for you, edhe nëse ke disa njerëz që punojnë për ty, they report you opportunities. Ata të japin mundësi. You see, one of my friends in London, you know, called me last time. Një miku im nga Londra më telefonoi. We have a very great opportunity for this company. Dhe tha ne kemi një mundësi shumë të mirë. I say, why you didn't propose them? He say, dhe unë e pyeta pse nuk ja ke propozuar përpara. We proposed them like 2 months ago. We sent, you know, document and file and everything. Ai tha se ne ja kemi propozuar 2 muaj më parë, I dërguam një dokument, email and phone call. Por asnjëherë nuk morëm një përgjigje ndonjë email apo ndonjë telefonat. So I say, okay, let me talk, you know, to the owner. Kështu që unë I thash, okay, më lër që të flas me drejtuesin. So I called the owner, who is Kështu që unë telefonoj drejtuesin që është një nga miqtë mi më të mirë. Oh, okay, let me check, it's my team. Dhe ai tha më lejo që të kontaktoj skuadrën time. So he say, oh, this is a good idea. I'm gonna follow, you know, this business plan. Dhe ai tha kjo është një mundësi, një ide shumë e mirë, do ta ndjek planin e biznesit. Gjithmonë skuadrat të informon drejt për atë që not everybody your team can tell everything. Inform correct. Yeah, it's not because you're prime minister. Dhe nuk është sepse je një kryeministër apo ministër. That you can and even, you know, if you meet them in United Nations. Dhe edhe nëse I takon ata në Kombet e Bashkuara për 2 minuta, dhe që ti të mund të kesh një mundësi për t'i takuar apo që të keni një telefonat nga ata. Because you see, I grew up with them. Dhe e shikoni, unë jam rritur me ta. When we grew up together, we've been in nightclub together. Ne jemi rritur bashkë, kemi qenë në klube natë bashkë, në përfesta. You know, we have a real history together. Kemi një histori të vërtetë së bashku. So it's not the same. Kështu që nuk është e njëjta. That's, you know, if you meet them as just because you arrive like that, you know, to nëse ti vjen edhe votes, you know, për të votuar dhe ti bëhesh një kryeministër apo ministër, ata nuk të njohin. Why they gonna trust you? Për çfarë arsye do të besojnë? And for some people they don't even know the protocol. Dhe për disa njerëz ata as nuk e njohin protokollin. And you know, there is in some country. Dhe në disa vende, they really picky and touchy about the protocol. Ata janë shumë strict për protokollin. Like I was invited by the prime minister in China. Unë isha I ftuar nga kryeministri në Kinë. And the son of the prime minister say. Dhe djali I kryeministrit. He talk about the French people and he say. Po fliste për njerëzit francezë dhe tha se ne I urrejmë francezët. Because when they come, sepse kur ata vinë, they know everything about everything. Ata dinë gjithçka për gjithçka. And they're gonna teach us everything. Dhe ata do na mësojnë gjithçka. So we take every ideas. Kështu që ne marrim çdo ide të tyre. We steal them everything. U avjedhim gjithçka. And after we stop the contract. Dhe më pas ne ndalojmë kontratën. You see, it's a business. E shikon, është thjesht një biznes. But if you come and you are nice. Por nëse vjen dhe je I këndshëm. And you try, you know, to share. Dhe përpiqesh që të ndash. And to develop, you know, a real dhe të zhvillosh një miqësi me ta, ata asnjëherë nuk do ta bëjnë. So it's always like funny when I hear, you know, kështu që është gjithmonë për të qeshur kur unë dëgjoj shqiptarë që thonë the Chinese gonna invest, you know, se kinezët do vinë të investojnë në Shqipëri.
Because in China, the Chinese will never invest in Albania because sepse kinezët asnjëherë nuk do investojnë në Shqipëri. the Chinese are known, to just steal. Sepse kinezët janë të njohur vetëm për të vjedhur. Because it's a mentality. Sepse është një mentalitet i tillë. Don't change. No, they Nuk will ndryshon. change. I mean, Asnjëherë s'ka për të ndryshuar. the grandfather of my great-grandmother was saying that Gjyshi long time ago. I stërgjyshes time po ka thënë këtë shumë kohë më parë. They've always been like that. Ata gjithmonë kanë qenë But kështu. it's their way to think. Por është mënyra e tyre If të you don't menduar. accept it, Nëse ti nuk e pranon don't këtë, work with them. mos puno me ta. So, or you work with them and you're Kështu që sharing, ose you're ti trying to share punon me ta dhe ti përpiqesh të and ndash to develop businesses with dhe të them, zhvillosh biznese me ta, as I did, already. njësoj si kam bërë unë. And when I'm not agree, I say I'm Dhe not kur agree. kur nuk jam dakord, u them që nuk jam dakord. I think it's a big mistake, when I see, the people, even in West Europe, Unë mendoj se është një gabim shumë I madh edhe kur shikoj njerëzit, madje edhe nga perëndimi, when the Chinese come, që kur kinezët vinë, and that's make the Chinese really laugh. dhe kjo I bën kinezët që të qeshin. The Europeans are so ready to do anything to get Europianët janë gati për të bërë gjithçka. They will fall on the floor. Ata mund të bien në shesh. To get the penny. Vetëm për të marrë $1. And of course the Chinese. Dhe sigurisht kinezët. Take everything. Marrin gjithçka për asgjë. So you see, it's different mentality. Kështu që ti e shikon është mentaliteti ndryshëm. Pak më herët thatë është çështje besimi, pra. Before you said that is vendosja e marrëdhënieve është gjithçka çështje besimi. It's just about believing. Para se të kaloj në fakt ajo pyetja tek marrëdhënia me politikën, pse duhet ta besojnë shqiptarët princ Aleksandër se realisht projektet që ai ka për Shqipërinë, nëse do të gjejnë mbështetjen nga politika, do të zbatohen? In Albania? If the politic, really watch, me të vërtet shikojnë, what I'm proposing, se çfarë unë jam duke propozuar, backed up by people from United Nations, me sigurisht të mbështetur nga njerëzit e Kombeve të Bashkuara, with famous technician, with banker, with people me from stock bankier, market, me teknik, me njerëz të tregut të bursës, with head, me koka, with a person like my godfather, me persona si kumbari im, who is the president of the që është council of presidenti I Goldman konsilit Sachs. të Goldman Sachs. I think it's enough, Unë mendoj se është mjaftueshëm to think, për të menduar it's serious. se është serioze. Even, when I talk, Edhe kur unë flas with the Minister of Information and me Communication ministrin e in Bahrain, informimit, komunikacionit, the number 2 of Saudi, me numrin 2 që në Saudi, etc. and etc. e the tjerë son të of tjerë, Sheikh Mohammed in apo Dubai. djalin e Sheikh Mohammedit në Dubai, For example, për shembull, I think they have to stop and say, unë mendoj se ata duhet të ndalojnë dhe të mendojnë se çfarë mund të bëjmë dhe si mund ta bëjmë. And even, when I bring, Dhe on edhe the kur table, unë sjell në tavolinë, company as Vinci was like, kompani si Vinci, one of the top company, and që është një nga kompanitë më të mëdha, it's opportunity, like, është një mundësi, Vinci, has been creating sepse Vinci airports, ka krijuar aeroporte, we didn't cost, anything from the që government, nuk ka marrë asnjë with para this model, asnjë para nga qeveria me këtë model të borxhit të bankave botërore. So a different vision and opportunity. Pra vizione të ndryshme dhe mundësi të ndryshme. But if the politic, por nëse politikanët don't sit on the table, nuk ulen në tavolinë, kjo do të thotë që ata nuk duan të ndryshojnë. Pikërisht këtu ishte ajo ku unë doja të ndërhyja. Nëse politikanët e mbajnë popullin në një nivel të ulët ekonomik, është sepse ata duan që të ndodhë kjo. Dhe nëse ata nuk duan të ulen me princ Aleksandër, është sepse nuk duan që ky nivel ekonomik I shqiptarëve të mos rritet, ndoshta.
ku do gjendet, si do gjendet hallka që këto projekte realisht, të cilat janë për shqiptarët, the relation with you and with the government that for Albanians are important. Që shqiptarët të përfitojnë nga ky projekt. And for Albanians to profit from this project and be able to go up. In this project, you know, the politic, the central bank, Banka Qendrore, politikanët, ministrat, the investitorët, the individual, individualët, the investment fund, and also fondet everybody investuese dhe sigurisht të in the gjithë country në vend will be part of it. do të jetë pjesë e kësaj. This is the beauty of it. This Kjo is është beauty of the bukuria concept. e konceptit. For example, like Për shembull, if you see the way of the management of the central bank, nëse e shikon menaxhimin, mënyrën e menaxhimit të there is Bankës no Qendrore, development nuk ka asnjë zhvillim and there is no stock market. dhe nuk ka treg të bursës. This means like you as a private, you Që do të cannot thotë se invest ti si një privat your own money, nuk mund të on a investosh project. paratë e tua në në këtë projekt. but when the political, you know, and the government, you know, Por kur politikanët dhe guvernatorët start a project, you know, for e example, fillojnë in projektin Vlorë, për shembull në Vlorë, as a real estate and everything, they don't develop, you know, Ata a real nuk- estate project ata nuk e zhvillojnë këtë through projekt an hedge fund nëpërmjet një fondi and propose, you know, to the worldwide to dhe be që ti part of the propozojnë project. botës që të jenë pjesë e No, këtij it's a projekti. friend of friend of friend. Jo, është një mik i mikut të mikut. The same with the Skanderbeg, you know, place, you know, in Tirana. Njësoj si Skënderbeu vendos në Tiranë. Why to give the project, you know, to Pse t'i japim projektin this company kësaj kompanie who didn't win që nuk fitoi the contract? kontratën? It's a friend of friend of friend who's win the contract. Është një mik i mikut të mikut që e fitoi You know, kontratën. normally when you propose Normalisht kur ti you know, propozon a project, një it projekt, means you have 1,000 of different companies do të thotë se ti ke miliona kompani who's bringing që sjell opportunities, mundësi, që sjellin mundësi, respecting the ecosystem. respektojnë ekosistemin This is really important. dhe kjo është shumë e rëndësishme, Who's not respecting, by the way, in Tirana. që nuk respektohet në Tiranë, me qira fjala, And bringing, you know, also with the culture and the tradition dhe sjellin of kulturën, Albania, kulturën dhe trying to traditat e bring Shqipërisë, all, duke u because përpjekur Tirana is the që të capital, sjellin, bringing all the north, the south, the që të east, sjellin the së west, bashku lindorët, together, perëndimorët, jugorët, veriorët, së bashku, for bringing, you know, this raising symbol Për of të- Skanderbeg. për të sjell sërish këtë simbol të And it's Skënderbeut. not been done. Dhe akoma nuk është So bërë. one more time, the political Kështu që didn't edhe make një herë the job. politikanët nuk e bën punën e tyre. And when I see 140 deputy in the, Dhe in the kur unë parliament, shikoj 140 deputet në parlament, I'm asking a question, unë bëj pyetjen, what they doing, çfarë bëjnë ata? and when they are more than mayor of cities, Dhe kur janë më shumë se drejtues të and qyteteve, I don't really understand, you dhe know, akoma nuk e kuptoj, why are all these party on the left side, pse janë kaq shumë parti në anën e majtë, people of the communism, në krahun e komunizmit, and talking about social security, talking dhe about flasin për sigurinë you sociale, know, lowest taxes and everything. për taksat të ulta. When I think, you know, the taxes Kur unë are mendoj 26, no, the Kur unë taxes mendoj are se taksat 26%, e 25% it's really high. është shumë e lartë. I mean, it's not really high. It's super high. Do me thënë nuk është e lartë, por është shumë e lartë. The way of getting a visa Dhe mënyra për të marrë një vizë in Albania is në Shqipëri stupid. është shumë idiote. Normally, you need to have workers visa. Normalisht ti for duhet the të workers kesh who come, you know, from punonjës different për countries, of vizën. course, you know. But the visa for the people who come from Philippines and Por the people who vizat come për from Europe njerëzit- is two different visa. Për njerëzit që vinë nga Filipina apo Europa janë të ndryshme The sigurisht. visa of talent, as Dhe you have in vizat America, e is talentës another në visa. Amerikë sigurisht the është një people vizë of tjetër. investment is another visa. You know, Njerëzit e investimeve so kanë you can viza see të all the ndryshme administration, dhe ti mund të shikosh it që i doesn't gjithë work. administrimi nuk funksionon. and it's not about
the police making Dhe nuk është a good për job. policë, sepse ata po bëjnë një punë të shkëlqyer. I see now the budget of the army at Dhe $700,000. unë shikoj se buxheti It's ridiculous. i ushtrisë është shumë i ulët, është gati shisharak. And you know, I've been really affected about something, you know, Dhe më ka prekur shumë diçka really has been touching me. I've been, you know, around. Kam And qenë rreth i shark dhe kur shikoj, when I see, you know, all these policemen kur shikoj të gjithë këta polica who don't have even the bus që nuk kanë as bosin e to tyre, pick up them and to shefin e bring tyre them, për you know, t'i- to the house për in t'i the end of marrë, the services, për t'i marrë dhe për t'i çuar në shtëpi në fund të punës. I think it's like something was like, you know, completely insane for Unë the mendoj se government. është një çmenduri nga qeveria. Police making an incredible job. Policët bëjnë një You punë të need to have an shkëlqyer, order, ti duhet që të and kesh you një don't urdhër give them like even a service dhe ti as nuk u jep atyre shërbimin and a respect, dhe respektin. you know. So you see, the administration Kështu doesn't që work. mund ta shikosh që But the administrata nuk administration doesn't funksionon. work for because they don't want to Dhe work. administrata nuk funksionon I sepse was ata in a nuk duan që restaurant të 2 funksionojë. days ago in Kam qenë Tirana, në një restorant 2 and ditë it më was parë në some Tiranë minister and deputy, dhe kanë qenë dhe atje ishin disa ministra dhe deputet and it's expensive restaurant, dhe ai është një restorant and, shumë i shtrenjtë and they sigurisht were pretty good. dhe ata ishin shumë rehat. So they're living on the taxpayer, Pra on your money, ata jetojnë me parat nëpërmjet taksave tuaja and in fact you're paying for them. dhe ju paguani për ta. And I always say, you know, if you want to be Dhe deputy, unë gjithmonë them, nëse ti do të a bëhesh një vocation. deputet, është një dëshirë. or you pay from your own pocket, Ose ti paguan nga xhepi yt, or you leverage some fund ose mund të krijosh disa fonde to pay. për të paguar. You know, the election in America, Ti e di you know, që you need to për zgjedhjet në leverage funds, Amerikë, you know, ti duhet të for kesh your një own fond election. While për the zgjedhjet tuaja. taxpayer Pse taksa paguesit gonna pay for you. do paguajnë për ty? I mean, the taxpayer didn't ask you to be a deputy. Ata taksa paguesit nuk ju pyetën edhe për të bërë deputet. We have to change the system. Of course we have to change the system. Po sigurisht duhet ta ndryshojmë sistemin. Who say, oh, John want to be a deputy? Kush Great tha for him. që John do të bëhet një deputet? If you want to be deputy, Nëse do të bëhesh një he deputet, has to convince duhet the që people around him duhet that që të he can be bind deputy, that he can njerëzit, fight. njerëzit And rreth i I'm sharkut telling ti you, if he's with his që të own luftojnë money, për he's të gonna fight. dhe nëse është You me know? parat e tij, ai do të You know? luftojë If sigurisht. he's with your Por money, nëse është me parat tuaja, he will never fight. ai asnjëherë nuk do It's luftojë. common, you know. Of If course. I live on your money, Pra, I will be nëse like, unë jetoj në parat, I promise you, pra, parat I e will do tua, something for you. unë do But bëj if it's on premtime. my own money, Por I nëse will është me fight. parat e mia, unë do të luftoj. A ka pasur takime të cilat janë dukur interesante me krerë të lartë të politikës shqiptare, të cilët ndoshta i kanë dhënë edhe shpresën që projekti për realizimin e projektit. Ose a ka pas deri tani ndonjë përgjigje? For the politic? Për politikanët? I mean, as I say, everybody talk about democracy. Sigurisht, siç e thash, të gjithë flasin për demokracinë. You know, it's a word, you know, so easy to talk about. You know. Është një fjalë që është shumë e thjeshtë për të folur për të. It's always make me laugh. You know. Dhe gjithmonë më bën për të qeshur. Because if you talk about because they love, you know, to talk about the Greek democracy. Ata dashurojnë që të flasin për demokracinë greke. So the democracy of Pericles. Pra demokracinë e Perikliut, was a dictature. që ishte një diktaturë. And the democracy of the French Revolution. Dhe demokracinë e revolucionit francez, Of Robespierre. me Was Robespierre, being creating in the blood. që është krijuar mbi gjak, You know, was a big dictature. që ishte diktatura më e madhe. So when they talk about human rights, Pra, kur ata flasin për të drejtat e we njerëzit, cannot say that these two democracy ne nuk mund të themi që këto dy demokraci was the way of the human rights, you know. janë mënyra për të shprehur të drejtat e njerëzve. You know, sometimes, you know,
some philosopher, as Voltaire Disa filozofë si Volteri kanë thënë say that what is being writing on a document and paper se çfarë është shkruar në dokument dhe në letër s'ka asgjë, s'ka asnjë lidhje me të vërtetën. The real democracy Demokracia e vërtet është e Cromwellit nga shekulli 17 që është monarkia angleze. Because, as you know, there is different states. Sepse siç e di ti atje ka shtete të ndryshme. All the states have their own parliament. Dhe secili shtet ka parlamentin e tyre, drejtsinë e tyre, dhe mbreti apo mbretëresha që tani është mbretëresh, përfaqëson ekzekutivin, pjesën ekzekutive. Neutrality. Një ekzekutiv dhe neutralitet. And also an incredible representation. Dhe sigurisht një përfaqësim të jashtëzakonshëm. With not so much power. Që nuk është shumë pushtet. But a huge image. Por është një figurë e madhe e shquar. So it's not a huge problem, for that, but pra nuk është një problem shumë i madh për të, por kjo është demokracia e vërtetë. Dhe kjo ka funksionuar për më shumë se 400 vite. So I can see that republic. Pra unë mund të shikoj se republika asnjëherë nuk ka funksionuar. It's just a fight between political party. Është thjesht një luftë midis partive politike. I can be better than the other one. Që thonë se unë mund të jem më mirë se partia tjetër. With no program. Pa program. With no vision. Pa vizion. And we just want to be famous. Që thjesht duan të jenë të famshëm. But I'm saying to the people. Por unë jam duke u thënë njerëzve se ju nuk votoni për deputetët, për ministrat apo për ministrat apo kryeministrat. As you vote for a singer in The Voice. Njësoj si votoni për një këngëtar. When you vote, for a reality show. Kur votoni për një show. You vote for a reality show, Sigurisht ju votoni për një reality show dhe është qesharake. But politician is serious. Por politika është serioze. You have to be deeply inside in duhet të jesh thellë i përfshirë dhe të japësh gjithë jetën tënde për të. Nuk mendon më për gruan tënde apo për burin tënd, për fëmijët, për familjen, por e gjithë jeta jote është për njerëzit e tu. Është një detyrë, njësoj si një prift. Dhe unë e kuptoj që është e vështirë. E kuptoj. Është shumë e vështirë. Por është një zgjedhje. Është zgjedhja jote. Themi të takimi me politikanët? Ka pasur takime, ka pasur përgjigje, negative, pozitive? Sepse nëse Republika nuk ka funksionuar, ata mund të vazhdojnë të duan të mos funksionojë. What is funny is like I feel the politics, are unë ndjej se politikanët janë të frikësuar të më takojnë. I don't know why. Nuk e di pse. Maybe because they don't know what to say to me. Ndoshta sepse mendojnë se nuk kanë asgjë për të më thënë. Because I can attack them in a way, nicely. Sepse unë do t'i dëmtoj ata, do të thënë në një mënyrë këndshëm. Because they can see that I have knowledge. Sepse ata mund ta shikojnë që unë kam njohuri. Politikisht. And economically. Dhe ekonomikisht. And I know the history. Dhe unë e di historinë. So you cannot lie to me. Kështu që ata nuk mund të më gënjejnë. I'm not a stupid guy who can vote for them. Nuk jam një djalë idiot që mund të votoj për ta. And this is the problem for them. Dhe ky është problemi i tyre. So, but yeah, a lot of people in Tirana are completely scared. Por sigurisht shumë njerëz në Tiranë janë shumë të frikësuar. So it's or mind. It's just make me laugh. Thjesht më bën për të qeshur. I can, I was expecting. Unë prisja.
this Albanian politic was always saying that we are Albanian, politikanë shqiptarë që thonë gjatë gjithë kohës se ne jemi shqiptarë, ne nuk jemi të friksuar nga askush, por në fakt janë diku të dështuar. Dhe ata nuk përfaqësojnë për mua njerëzit shqiptarë që unë i njoh dhe i kam takuar rreth e qark Shqipërisë dhe që më flasin dhe që janë krenar të jenë shqiptarë. And who are disappointed dhe që janë të zhgënjur by the political nga politikanët because what I hear is only promises. Sepse çfarë kanë zgjuar gjithë këto vite janë vetëm premtimet. It's not only a problem of Albania, që nuk është një problem vetëm i Shqipërisë, por fatkeqësisht është një problem rreth i qark botëror. You know, I'm not for Trump, you know, but nuk jam për Trumpin. Respect, you know, what he por say, kur Trumpi respekton premtimet e tij, çfarë premtoi në programin e tij, të gjithë thonë se ai e bëri. Sepse ai e tha në program se do e bëj këtë gjë. You know, he said that he's going to do Jerusalem. Ai tha se do ta bëj Jeruzalemin. He did it. Dhe e bëri. The point is, he just promised that he's going to do it. Dhe çështja është se ai e premtoi dhe e bëri. He said that he's going to make a new regulation of tax. Ai tha se do bëj një rregullore të re për taksat. And it's just been voted, you know, Monday. Dhe është votuar të hënën. So what he promised is doing it. With your çfarë premtoi ai e bëri me administratën amerikane. If you promise something, do it. Nëse premton diçka, bëje. Don't promise if you cannot afford. Mos premton nëse ti nuk mund ta arrish ta bësh. Çfarë mund të bëjmë kur janë të gjithë njësoj? Pra të gjithë premtojnë. What can we do if dhe mundësia që ke përballë është e njëjtë? Çfarë mund të bëjë një popull? What can the people They are the same. For 27 years, they are the same. And if I don't choose him, I will choose the other. That's the same of him. So, what can people do? If you know, I always say that if everybody, you know, votes blank. Unë të gjithmonë kam thënë se nëse të gjithë votojnë një flet bosh, një flet të bardhë, dhe refuzojnë të votojnë, sigurisht, që nuk është se nuk që refuzon të votosh, por refuzon të gjitha partitë. That's making, you know, a huge, you know, problem, you know, for the entire government. Kjo do të krijojë një problem shumë të madh për të gjithë qeverinë. You know, this is a huge problem, you know, for them. Dhe ky është një problem shumë i madh për ta. And they cannot say, oh, we're going to manage, you know, the country. Dhe ata nuk mund të thonë që ne mund ta menaxhojmë këtë vend. Because United Nations will say, sepse Kombet e Bashkuara kanë thënë se ju duhet të respektoni njerëzit që nuk ju duan më. The problem is like, dhe problemi është se you know, the politics don't want to hear the United Nations. Politikanët nuk duan që ta dëgjojnë më Kombet e Bashkuara. Dhe njerëzit duhet ta dinë se ju jeni në listën e zezë, ka listë të bardhë, të gri dhe të zezë. Nëse doni të kaloni te lista e gri apo e bardhë, duhet të ndryshoni qeverinë dhe të gjithë administratën. Që do të thotë korrupsionin dhe të gjitha gjërat që shkojnë me të. Për të legalizuar të gjitha gjërat që keni për të legalizuar dhe të luftoni për të gjithë këtë korrupsion që vjen dhe ju ndjek rreth e qark. Dhe të gjithë e dimë për këtë gjë. Dhe është shumë për të qeshur, sepse ata mendojnë se komuniteti evropian dhe Kombet e Bashkuara dhe administrata amerikane nuk e di për këtë gjë.
there is a confusion between dhe ka një konfuzim US politics and US administration. midis politikës amerikane dhe administratës amerikane. US ambassador, Ambasadorët amerikan apo politikanët në Amerikë, si senatorët, kongresmenët, nuk janë pjesë e administratës, por është një balancë ndërmjet tyre. Administrata amerikane mund t'ju arrestojë një ambasador, një senator, një deputet çdo kohë, një guvernator çdo kohë. Dhe ata duhet ta bëjnë këtë gjë. Sepse ata janë njësoj. You see, you want to be prime minister in Albania. Për shembull, ti do të bëhesh një kryeministër në Shqipëri. You go all around the cities. Shkon rreth i qark qyteteve dhe i thua përshëndetje të gjithëve. Është e vërtet. And from the day you prime minister, dhe që nga momenti që ti bëhesh kryeministër, ti ke 20 njerëz që të rrethojnë, 20 bodyguard. Who are you? Po kush je ti? To change like that in a minute. Për të ndryshuar në këtë mënyrë për një minutë. Je i frikësuar nga njerëzit? You need to still talking to the people. Duhet që akoma të flasësh njerëzve. Isn't it? Yes. A nuk është kështu? Yes, it's true. You know, I mean, why to have the bodyguards? For which reason? Për çfarë ju duhen bodyguardët? What are you afraid of? Pse nga kush keni frikë? I'm not afraid about the people in Albania. Unë nuk kam frikë nga njerëzit në Shqipëri. Just snobi. Honestly, when I'm in Tirana or in here Por or in sinqerisht, Vlorë kur or jam whatever, në Tiranë, në Vlorë këtu apo gjithandej, everybody talks to me. sinqerisht të gjithë më flasin, Everybody invite me for coffee, të gjithë më ftojnë për kafe, invite me for dinner. më ftojnë Of për course, I drek, cannot go dark. to every dinner and lunch, Sigurisht që you know? unë nuk mund të shkoj në I çdo dark, never receive any aggressivity. po asnjëherë nuk kam marrë një agresivitet nga ata. I think when you have bodyguards, Kështu që unë mendoj se kur keni bodyguard, dhe unë ja kam thënë këtë të gjithëve, people become aggressive. njerëzit bëhen agresiv. Why I cannot talk to you? Pse I nuk mund të vote të for you. flas? Unë të votova, And now I cannot talk to you? dhe tani unë nuk mund të të flas? Është shumë e vërtet, ndërkohë ne do të vazhdojmë bisedën, shumë interesante dhe në fakt tema shumë e gjerë edhe për shkak të njohurive që princi ka. Por do të vazhdojmë bisedën për të folur pak për pjesën veriore të Shqipërisë, sepse ne jemi në TV Lezha. Ndiqemi në Shkodër, në Kurbin, në Mirdit, deri në Malinezi. Në pjesën tjetër, pra të kufive real të Shqipërisë, por jo zyrtar. Dhe do të vazhdojmë të flasim për marrëdhënien e Princ Aleksandër me pjesën veriore ose idetë e tij më njëherë pas publicitetit. Duke falenderuar sigurisht atë që e kemi një nga ndihmësit e këtij programi, Kështjellën Margarita.